Ende nuk po mësohemi me idenë se njëra nga këto dy skuadra nuk do të jetë sezonin ardhshëm në Super League, Vllaznia ose Tirana, pasi të dyja bashkë nuk mund të mbijetojnë, diçka që ka sjell polemika dhe tronditje. Edi Martini, ish futbollisti i Shkodranëve, sot trajner, hyn në debat, por a mendon ai për një komplot ndaj tyre? Pavarësisht këtyre teorive ose këtyre ngjarjeve që kanë ndodhur në shitë e fundit, ne duhet i kërkojmë, gjithë secili duhet i kërkojmë gabimet nga vetja. Si Tirana, ashtu dhe Vllaznia kanë bërë shumë luhatje gjatë rrugës, në shitë të kampionatit, sidomos Vllaznia në shitë me Korabin, qoftë do të kishim pas një fitore me Korabin, sot do të kishim kënd qetë, nuk do të diskutoheshim një gjë të tillë. Vllaznia dhe Tirana janë skuadrat më të vjetra në Shqipëri, themeluese të futbollit tek ne përkatësisht në 1919 e 1920. Unë mendoj që është një fatkeqësi për futbollin shqiptar që njëra nga këto ekipe do të largohet. Shpresoj dhe mendoj me gjithë shpirtin mos jetë Vllaznia, pavarësisht se thashë më vjen keq shumë edhe për Tiranën, por gjithsesi unë mendoj që e fundi ka më kanë shumë i trishtueshëm. Edhe për mua personalisht do bin Tiranë sepse Vllaznin nuk ma ban goja me thënë drejtën me thënë. Kritikat dhe akuzat kanë qenë të shumta edhe nga të gjitha anët për këtë edicion të Superligës. Si i duket ky kampionat Edi Martinit? Nuk jam kaq pesimist për futbollin shqiptar. Është një kampionat që është diskutuar deri në javën e fundit, si me dalë kampion, është pikërisht java e fundit që do zgjidhen ekipet që do dalin nga kategoria. Është më të ardhmë që prishet gara nga arbitrimi, gjithsesi duke pasur parasysh që Barcelona para disa ndeshjes arbitri turk Germano Turku që bën një ndeshje skandaloze kundër me Barcelonën atë ditë, po këto janë faktorë, ky është futbolli.